Dikur Klosi njihe me punishten e rakis cilësore dhe pazarin tradicional të të djelave që mblithe tregtare blerës nga anë e anës. Por të dy këto element identifikues të këti qyteti nuk janë më. Klosi nuk e ka më punishten e ti të famshme të rakis, por dhe nga dal po i shuhet edhe pazarit tradicional të djelave. Tregu që së gjallë në këtë qytet është degraduar, e banorët që mbashtojnë bagëti thonë se vetëm treg nuk mund të quhet. Sheshi që ata dikur përdornin për të shqitur kafshet e gjallë apo mishin e tyre është prishur, e banorët përdorin makinat për të lidhur bagëtin në shqitje. Ata shprehen se gjithçka po rënohet edhe se mungesa një thertore aty ka bërë që shqitjet të mungojnë. As treg shko, as shqitje shko, as një gjonë. Gjithë gjonë në zero. Në zero, në zero, në zero. Kjo skandal, skandal. Premtimet vijnë. Dhe bëhet teritoria, dhe bëhet pazari, dhe bëhet kjo, tu së bëhet si sen. Vetëm shka të rrim. Ua kimi kërku të rego, e kërkoj 10 vjetë për bërë, 20 vjetë. Ne që të gjithje e kanë shkodru. O që di ke punë? Kom 20 dhaj, e 20 keqa. 37 bletë, shteti si më fare, kërkun? Kom vneshtë me rush, e kom pas për katë pakur gjansë, një më kërkush. Që? Që dhaj? Fulkat, tre kërkuni. E, di tre keqë, së në shetë, kom 20 keqë, një keqë se kom shetë. 20 kom shkoj. Shti më kërkush, ku ti qësh, rrave për dërnë pazar, që së këtë kërkush. Unë bëva e gushtohem, bëva e gushtohem, kush nuk me përgjëm. Se që të regon, ki unë nuk e di. Unë këmë shpesu, dherë se unë jam të falimtu, dhe shte me dhej, me bletë, me rush, unë të falimtu. I merë Tiranës rush, i qenë Tiranë. Gjdo dhim që në Tiranë, simit, sa të bëva kërgjëm. Jo njërëzit halëgji. Po ku që ka u preshke, s'ka as pazare, as drejt qatë. Mi ishi u në ljuh, veç kotë. Si pas tregtarëve të gjësë gjallë, rikëthimi pazarit të Klosit do të ishte e rikëthim në identiteti i emrit të kësaj zone që njihet në mbarvendin për mishin cilësor apo për prodhimet bio.